Aktori që ndihet pak piktor dhe pak gazetar, ka çelur ekspozitën Intervista Defektoze dhe Libri Dyert. Artur Gorishti mbledh copëzat e intervistave të ndryshme në gazeta, me pakënaqësi nga vetja dhe nga gazetarët për të krijuar këtë ekspozitë me piktura. Kjo nisi si një kontestim i intervistave që ne japim në përgjithësi, si dhe tani, se marrim pozicione të ndryshme dhe doja që ta korrigjoja intervistën time, kështu që bleva disa gazeta dhe punova mbi to me pikturë, duke menduar që piktura do të sillte një gjë më të vërtetë se sa fjala ndonjëherë që ne përpunojmë për të qenë më në rregull me njerëzit. Kjo është si thel. Prandaj quhet intervista defektoze që po sepse në këtë intervistë faktikisht unë pash gjëra që nuk ishin mirë as nga intervistuesi, nga pyetjet, po më shumë edhe nga unë vetë që përgjigjet ishin ato që mendoja unë që janë korrekte. Dhe më korrekte do t'i bëja duke i pikturuar si për këto dhe duke vënë imazhet që shkrepin instiktivisht në kokë dhe janë më të vërteta. Për librin nuk di çfarë them. Di që ka tregime, ka katër tregime dhe një balad, një poem. Në këtë ekspozitë kanë qenë të pranishëm edhe artistë të tjerë, si aktor, piktor, shkrimtar dhe koleg e miq të aktorit.